Dhe më shumë mbi këtë publikim të fundit të Instat, do të na informoi gazetari ekonomist Angelo Haruni. Angelo, çfarë nënkupton që të mëdhenjt kanë humbur peshë në ekonomi? Si përkthehet kjo? Te themi një publikim apo një zhvillim neutral në qofse të mëdhenjt do të kishin ruajtur punësimin, do të kishin ruajtur investimet dhe shitjet dhe nga ana tjetër bizneset e vogla të kishin krijuar më shumë vende pune, pasi do të thoshte që tregu jon do të kishte më shumë hapësira për bizneset e vogla dhe që në të ardhmen sigurisht do të ktheheshin ato në biznese të mëdha. Por ajo që ka ndodhur është që kemi parë që ndërmarrjet e mëdha, pra flasim për biznesin e madh kur i referohemi me numrit të punësuarve, pra mbi 250 punësuar dhe këtu janë relativisht pak, 170 në kompaninë të gjithë Shqipërinë. Janë dy ndërmarrje më pak se sa publikimi i vitit kaluar. Pra nuk është një humbje e madhe në termat kompanisë sesa për atë çfarë ka ndodhur me numrin e të punësuarve, një rënje me 6%. Po ashtu edhe xhiroja, shitjet që kanë realizuar këto biznese kanë rënë me 3%, diçka po ashtu negative. E vetëm ajo zhvillim pozitiv tu është që investimet janë rritur nga ky grup bizneses, por sado këto janë investime të cilat do duan vite që të përkthehen më pas në këto dy aspekte që ne na interesojnë, punësimi edhe të ardhurat dhe vlera shtuar në ekonomi. E the dhe ti, në Bashkimin Evropian kjo është një peshë shumë të madhe, 43%, ndërkohë që tek ne do të ishim duke përpjekur që ta rrisnim këtë peshë dhe jo më tashmë ta ulnim. Dhe kjo është pikërisht edhe pse e shohim si diçka tetë negative këtë zhvillim apo këtë publikim fundit që njofton sot Instat. Dhe cilët janë faktorët, Angelo, dhe për çfarë sektorësh bëhet fjalë kjo humbje? Atëre, sektorët dhe faktorët janë të ndryshëm, por kanë prekur thuajse të gjithë fushat e ekonomisë, duke nisur që nga fusha e shërbimeve. Kryesisht janë ato biznese të cilat zinin më parë rreth 24%, sot janë 22%. Është një humbje jo e vogël duke marrë parasysh që pjesa më e madhe e bizneseve në gjithë Shqipërinë dhe pjesa më e madhe e punësuarve janë pikërisht në këtë sektor të ekonomisë. Por po ashtu edhe transporti, ndërtimi, industria përpunuese dhe industria nxjerrëse. Me të parën nuk kuptojmë kryesisht fasonat që kanë pasur le të themi një periudhë krize që prej le të themi edhe nëse kujtojmë problemet me rimbursimin e TVSH-n, rënien e kontratave porositëse nga jashtë dhe gjatë vitit 2020 sigurisht nuk kanë mundur të rikuperohen. Përkundrazi, kriza është thelluar dhe këtë pritet që ta shohim vitin e ardhshëm kur dali edhe publikimi për këtë publikim për vitin 2020. Po ashtu industria ndjerse ka pasur problematika të shumta që nga le të themi pezullimi i rafinerisë së naftës, e cila po ashtu klasifikohet në këtë publikim. Nga ana tjetër, të vetmet sektorë që kanë arritur le të themi ta tejkalojnë këtë krizë, pra të mos humbin peshë, madje edhe që ta rrisin, janë akomodimi dhe restorante, tu kujtojmë industrinë e turizmit që tashmë edhe prej lehtësive që ekzistojnë prej disa vitesh ku TVSH-ja ul në 6%, kanë arritur që të kenë edhe më shumë punësuar, më shumë struktura të mëdha që kanë mbi 250 punësuar. Po ashtu edhe tregtia, i cili është sektori tjetër që bën përjashtim nga rasti, ku kujtojmë kompanitë të mëdha që marrin me import eksport kryesisht mallrave, pra pa prodhuar diçka që i jep vlerë ekonomisë, kanë arritur që të le të themi të eliminojnë konkurrencën nga vegjëlit dhe që të shtrinë vetë atë pozitën e tyre. Dhe a mund të themi kështu që shenjat e një krize në ekonomi janë shfaqur që përpara tërmetit dhe pandemisë? Atëherë sigurisht që tërmeti ka dhënë një ndikim në muajin e fundit të veçanërisht le të themi të situatës ekonomike të vitit 2019. Por duke qenë se Instat llogarit le të themi numrin mesatar që kanë qenë gjatë gjithë vitit, nuk mund të reflekton le të themi një humbje të përkohshme që mund të kesh pasur në vendet e punës për shkak të dëmeve nga tërmeti apo edhe nga frika e individëve që ka qenë disa ditë apo disa javë pas tërmetit. Pra, nuk është me do e mos i lidhur me tërmetin, ka një ndikim thuajse minimal në këtë publikim, që do të thotë që shenjat e krizës ishin që përpara tërmetit, që përpara pandemisë. Dhe më rëndësishme është fakti që duke parë këtë situatë, duke parë që pesha tashmë ngelet të vegjëlve dhe siç e dim, nuk kanë kapital, nuk kanë mjaftueshëm para për të paguar punonjësit nëse biznesi i tyre nuk ecën mirë, nuk kanë mjaftueshëm kapital apo para për të bërë investime dhe për të rritur apo për të zënë këtë tregu që tashmë e lënë të mëdhenjtë, situata duket e zymt, jo vetëm për 2020-ën që lan pas, por edhe për 2021-ën dhe rimëkëmbjen tonë. FMN-ja e tha ditën e djeshme që do të varet shumë nga vaksinimi, por pashtu edhe nga reformat dhe ndihma që do të japi drejt për drejt qeveria përmes programeve të saj, cila do që të jetë ajo edhe pas 25 prillit. Diçka e tillë, të paktën në këtë publikim nuk reflektohet një krizë strukturore, që do të thotë që ekonomia shqiptare po i le të themi shteronte ato burimet e saj të rritjes dhe pa një ndryshim konkret, qoftë fiskal, qoftë nëpërmes programeve ndihse, këtë publikim ne nuk mund ta zhbëjmë. Pra, do të vazhdojë që të rritet pesha e bizneseve
qeteteve të vogla, duke bërë një ekonomi më të varfër, ndërkohë që nga ana tjetër të mëdhenjt do të çalojnë dhe po ashtu edhe investimet e mëdha siç e dim edhe nga klima biznesi që publikohet së fundmi nga përfaqësuesit e biznesit është përkeqësuar. Pra nuk presim investime të mëdha që të zëvendësojnë dhe të shbëjnë këtë që ndodhi sot. Pra, kjo do të përkthehet menjëherë dhe në vijueshmërinë e ekonomisë. Pra, po të njëjtat probleme do të vazhdojmë të bartim edhe në vijim, apo jo? Po pikërisht, si që thash edhe njëherë, pa le të themi një reformë konkrete, pa ato le të themi rekomandime që kërkon sot biznesi, të cilat janë dhënë ndër vite dhe jo vetëm gjatë pandemisë apo jo vetëm në një konferencë të organizuar ditën e djeshme, nuk mund të tejkalohet ky problem. Ne kemi parë që nuk kemi pasur investime të huaja që të zëvendësojnë tapin dhe devollin, dhe ato janë ato kompani të cilat kanë mbi 250 të punësuar. Për fasonët të cilët kanë qenë sektori ndoshta më i prekur, nuk kemi parë një reagim apo mbështetje me grante për të paktën subvencionuar mbajtjen e punonjësve në vendet e punës. Atëherë sigurisht që kjo krizë do të vazhdojë të reflektohet. Faleminderit për këtë raportim të detajuar, ishte kolegu Angela Oruni.